Toyota Yaris, kompaktja që sfidon pritshmëritë. Toyota Yaris është një nga veturat më të dashura në segmentin e saj, dhe jo pa arsye. Me një dizajn tërheqës, efikasitet të jashtëzakonshëm të karburantit dhe ndjesinë e qëndrueshmërisë që të ofron vetëm Toyota, Yaris arrin të jetë një zgjedhje ideale për qytet dhe për udhëtime të përditshme. Dhe kjo është për disa arsye. Efikasiteti i karburantit. Me motorin hibrid, Toyota Yaris ofron një konsum të ulët dhe ndotje minimale, perfekt për ata që duan të kursejnë pa sakrifikuar performancën. Përmasat kompakte. Hapësirë e mençur, e vogël për ta manovruar lehtësisht në qytet, por me një interier të menduar mirë që ofron hapësirë të mjaftueshme për udhëtarët dhe bagazhet. Teknologjia dhe siguria. Vjen e pajisur me Toyota Safety Sense, një paketë moderne që përfshin frenimin automatik emergjent, kontrollin adaptiv të shpejtësisë dhe ndihmën për qëndrimin në korsinë e duhur. Për kë është e përshtatshme kjo veturë? Yaris është ideale për drejtuesit e rinj, për ata që jetojnë në qytete të mëdha apo për familje që kërkojnë një veturë të dytë të besueshme dhe ekonomike. Toyota Yaris nuk është vetëm një veturë e vogël, është një zgjidhje inteligjente për të ardhmen e lëvizjes urbane. Me kombinimin e teknologjisë, efikasitetit dhe cilësisë japoneze, është një investim që padyshim ia vlen. Por cilat janë specifikat dhe karakteristikat e modelit Toyota Yaris 2025? Motori 1.3 litra benzin me 4 cilindra, prodhon 97 kuaj fuqi. Transmisioni automatik CVT për drejtim të butë dhe ekonomik. Është shumë i veçantë edhe brenda. Ka ekran qendror 9 inch me Apple CarPlay dhe Android Auto, sistem audio me 6 altoparlant, karikues për telefonin, klima automatike, ulëse të rehatshme për 5 pasagjerë dhe timon i mbështjellë me lëkurë dhe komanda të integruara. Siguria dhe teknologjia ndihmëse për shoferin. Toyota Safety Sense, frenim automatik emergjent, asistencë për mbajtjen e korsisë, kamera e pasme dhe sensor parkimi për para dhe prapa, airbag për para dhe anësor për siguri të shtuar, pamja e jashtme dhe rrotat, rrota aliazh 16 inch, me goma 195-60 R16, drita LED për para dhe prapa për pamje moderne dhe dukshmëri më të mirë, pasqyra elektrike me funksion palosje dhe tregues të integruar. Toyota Yaris 2025 është kombinim perfekt i thjeshtësisë, teknologjisë dhe besueshmërisë, një zgjedhje që nuk gabon.